Kuratori Carlo Bollino shoqëroi këtë të martë në Bunkart 2 zëvendësministrin e jashtëm italian, Vincenzo Amendola, dhe ambasadorin Italisë në Tiranë, Alberto Cutillo, për një vizitë me qëllim njohjen e ngjarjeve të errëta të kohës së diktaturës komuniste, të ekspozuara në Muzeun e ish Bunkerit Antiatomik. Zoti Amendola vizitoi kryesisht dhomat e Bunkart 2, ku tregohet roli sigurimit të shtetit komunist, historia e persekutimeve dhe përgjimet e qytetarve gjatë diktaturës. Për rreth një orë, zëvendësministri i jashtëm i Italisë ka parë me vëmendje dokumentet dhe faktet e ekspozuara nga jeta e shqiptarëve në diktaturë. Vizitat e Amendolas kanë vijuar në dhomat ku janë rezervuar edhe performancat e artistëve, si dhe në apartamentin e rezervuar për kryeministrin dhe ministrat e qeverisë komuniste në kohë lufte. Në të vërtet, bunkeri ndërtuar në tokë në vitet 80 pati synimin që të ngrihej si strehim antibërthamor pranë ministrisë së brendshme, por ai nuk është përdorur asnjëherë, as për stërvitje ushtarake. Diktatorët Mehmet Sheu dhe Enver Hoxha nuk arritën të shihnin të përfunduar këtë bunker, sepse në vitin 1985, kur ai përfundoi, ata kishin vdekur. Tashmë në këtë bunker ndodhet Muzeu Bunkart 2 për vuajtjet e diktaturës, që ka tërhequr qindra vizitor, diplomat dhe turistë të huaj.